Imbrova mirë se vini në programin e zërit Amerikës ditari, unë jam i liri ekonomi. Përshka këtë situatës e koronavirusit, kjo emision është registruar para prakish dhe jo në studio. Së pari lajmet, në shtetet e bashkuara një model i rishikuar matematik për vdekshmërin nga koronavirusi parashikon se deri në fillim të gushtit do të humbi njetër në mëse 127.000 Amerikanë, ose rrë 10.000 më shumë se një vlerësim i më parqëm. Kjo përshka këtë zbutjes së kufizimeve për frenimin e pandemis. Parashikimi është bërë nga instituti i shëndetit pra Universitetit të shtetit Washington. A i konfirmonë lajmërimet e zyrtarëve të shëndetit publik, si pasë të cilve heqja e parakoshme e blokimeve në qytete mund të qojë në shpërthimet a të virusit. Studiusit e institutit thanë se pasojat e sakta të hapave që po përndërmerëm për i hapjen e bizneseve dhe zbutjen e urdrave të qëndrimit në shtëpi është vështirë të vlerësohen me saktësi. Modeli rishikuar institutit që citohet shpesh nga shtëpia e bardhë dhe autoritetet e tjera të shëndetit publik thotë se vlerësimi ri përfajson një mesatare me skenarit më të mirë për 102.780 vdekesh dhe ati më të keqë për 223.490 vdekesh dheri më 4 gusht. Dheri tani, numëri zyrtari vdekjeve në shtetet e bashkura e ka kaluar shifrën 82.000. Ligëvënësit Amerikanë shqyrtuan të martën kosto rihapjes e rihapjes se ekonomisë, duke pyder ekspertët më të mirë të shëndetsis nëse vëndi i ka burimet për të luftuar koronavirusin me zbutjen e kufizimeve. Pas gati 2 muaj shë në shtëpi, Ligëvënësit për shqyrtojnë një tjetër paket masive ndime për rigjallërimin ekonomik. Dërsa shtetet Amerikanë fillojnë të lehtësojnë kufizimet e qëndrimit në shtëpi, Ligjvënësit morën një parlemrim për koston, nëse nuk pritet të risat të bjerë numri viktimave. Area, city, states, you... Nëse disa zona, qytete apo shtete ka përcejnë disa për etapave të përsektura dhe hapen para kohe, pa pasur aftësim për të qenë në gjendit përgjigje në mënyrë efektive dhe efikase. Shqetsimi im është që ne do të fillen të shojmë rritjet vogla që mund të shëndërojnë në vatra shpërthimi. Edhe ndërsa protestat po shfaqen në të gjithë vendin duke kërkuar fundin e kufizimeve, senatorët dhe ekspertët e shëndetësisë amerikane ju u desh të merrin pjesë në distancë për shkak të ekspozimit të mundshëm ndaj virusit. Dhe ndërsa ligjvënësit demokrat në banin maska, shumë republikanu shfaqen pa maska, një shenje debatit në rritje politikë se si duhet të rejtuar pandemija. Qëndrimi në shtëpi pafundësisht nuk është zgjidhja për këtë pandemi. Nuk ka parat mjaftueshme në dispozicion për të ndihmuar të gjithatë që janë dëmtuar nga një ekonomi e mbyllur. Të gjitha rrugët që na kthejnë përsëri në, në punë dhe në shkolla arrin atje përmes testimit, gjurmimit, izolimit, trajtimit dhe vaksinave. Presidenti amerikan Donald Trump thotë se Shtetet e Bashkuara janë tashmë në të njëjtin nivel me vendet e tjera. Legjisluesit po marrin më shumë detaje se cilat janë saktësisht këto aftësi. So by September Deri në shtator, duke marrë parasysh çdo aspekt të zhvillimit, autorizimit, prodhimit dhe zinxhirit të furnizimit, ne parashikojmë që kombi ynë të jetë i aftë të kryejë të paktën 40 deri në 50 milion teste në muaj. Edhe ndërsa ekonomia amerikane rifillon funksionimin, dëmi do të jetë i vështirë për të përmbajtur. Shifrat e papunësisë janë më të këqija në pothuajse 100 vjet, por senatorët republikanë kërkojnë kujdes përpara se Kongresi të aprovojë një tjetër raund ndihme. We're taking a look at what we've already done. Tani po shohim atë që kemi bër. I kemi shtuar rreth 3 trilion dollar borxhit kombëtar dhe duhet vlerësuar efektiviteti i kësaj përpara se të vendosim për ta miratuar. Demokratët thonë se nevojitet një tjetër injeksion masiv i fondeve për të ndihmuar punëtorët thelbësor dhe për të rifilluar ekonominë në shtetet e bashkuara. We must think big for the people now. Ne duhet mendojmë shumë për njerëzit tani, sepse nëse nuk e bëjmë, do të na kushtojë më shumë jetë më vonë. Mosveprimi është kursi më i shtrenjt. Propozimi prej 3 trilion dollarësh i planifikuar të miratohet nga dhoma e përfaqësuesve më vonë këtë javë nuk ka shanse të kalojë në Senatin me shumicën republikane. Presidenti Trump e ka shmangur për dorimin e maskës, me gjithse kote fundit stafi të shtëpisë bardh i është kërkuar që t'i vërë ato në përputhje me udhëzimet e ekspertve. Për Amerikanët, vendimi për të përdorë ose jo maskën është ndruar gati në një deklarat politike në klimën e beteje sëre kulturore të koronavirusit. Duke filluar këtë javë, maska do bëndë dhe të për punojnësit dhe vizitorët e shtëpisë bardë pasi më shumë pjesë e stafit u testua pozitiv për koronavirusin. Përfshi Katie Miller, sekretarën e shtypit nën presidentin dhe gruan e këshëlltarit lartë shpisë barë Stephen Miller. Presidenti Trump tha se ishte ai që i bëri maska të detyrueshme në shtëpinë e bardhë. Well, if Nëse ata janë në distancë të caktuar me, nga unë ose nëse janë në distancë të caktuar, me, të caktuar me, nga njëri tjetri, nuk kanë pse. Uh, në rastin me, tim, unë nuk jam pranë askujt. Presidenti Kur nuk ka vënë një maskë në publik. Për shi edhe gjatë vizitës të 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 fundit një, një fabrikë prodhuesit maskave. Mendoj se më duhet një mask për fytyrën ndërsa përshëndes presidentët, kryeministrat, diktatorët, mbretërit, mbretreshat, nuk e di. Në një farë mënyre, nuk e shoq për veten. shqetësimi i really visual... tij është vërtet për propagandën vizive të asaj se si duket presidenti amerikan të vë një mask. Mendoj për të, ndoshta sinjalizon dobësi. <të> Në fillim të prillit, qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve rekomandoi amerikanët të përdorin maska për fytyrën për të mbrojtur nga koronavirusi. When that... Kur shumica e njerëzve vënë maska fitim të dy fisht. Por vënia e maskës është absolutisht gjëja më e rëndësishme që mund të bësh për të zvogëluar transmetimin to reduce the transmission. Ndryshe nga disa vendet e Azis ku maskat përdoren gjerësisht për arsye shëndetësore, shumë në Shtetet e Bashkuara nuk janë mësuar me to. Një anketë e fundit tregon se 79% e demokratëve mbajnë maska në publik, krahasuar me 59% të republikanëve, duke sugjeruar se vendimi për vëniein e maskës mund të ndikohet nga politika. E njëta politikë që i shtynë disa Amerikanë të mblidhen kundër urdrave të izolimit në protesta që janë bështetur nga presidenti Trump në Twitter. I një një grupë ka më shumë të njarë të besoj të e konspiracionit se virusi dhe përpjekja për mos për e ti, është një mashtrim për të rëzuar Trumpin people who've been prepared for years që janë përgatitur për 20-30 vjet për ta kuptuar botën si një luftë ne kundër tyre, po kërkojnë të dhëna që sinjalizojnë si lysh pozicioni i palës son kundrejt atit palës tjetër. Pra, me të vërtetë është për të ardhur keq siguria publike është në rrezik për shkak të një agjende partijake. Shmangja e maskës nga presidenti Trump është kritikuar përfshi edhe nga kryetarja dhomës përfajsuesve demokratja Nancy Pelosi, e cila tha se presidenti duhet jetë një shembul për Amerikanët gjatë saj pandemie vdekje prursa. Autoritetet Amerikane kanë arestuar djetra vetë dhe përshvillojnë hetime mbi qindra kalzime për manipulime dhe mashtrime që lidhen me epidemin e koronavirusit. Si pas agjensis për kontrolin kufitaret doganor, mashtrimet kanë marrë formën e artikujve kontraband që premtojnë të kurojnë së mundjen apo kompani fantazëm që premtojnë të shesin klientve pa isje mbrojtse, por pa i përmbushur porosit. Autoritetet federale janë hedhur në veprim pas ankesave të shumta nga amerikan të mashtruar apo grabitur nga kompani të paskrupullta. Agjencia për kontrollin kufitar doganor ka krijuar operacionin Premtimi i grabitur në përgjigje të problemit. Yeah, we've just the Me këtë raste kemi kapur vetëm majën e aizbergu të këti problemi, kemi marrë informata për më shumë se 500 raste të dyshuara, kemi hapur disa hetime, kemi izbatuar djetra urdhër arreste, po analizojmë tani provat dhe do të kemi arreste të tjera. Zyrtarja Agencis për Kontrolin Kufitare Doganor thot se frika e kryuar nga pandemia ka shërbyrë si teren për individ të pas skrupult që po përpichen të përfitojnë nga situata. Kemi të bëjmë me organizata të paskrupullta që shfrytzojnë frikën e popullatës, qoftë për shëndetin e familjes apo për goditjen ekonomike nga kjo pandemi, dhe dëmin që i shkakton ajo mundësisë për të mbajtur familjen. Sipas zyrtarit Albens, problemi filloi me rendjen pas maskave, dorezave e disinfektantëve dhe vazhdoi me kimikate e solucione me premtimet boshe si kura kundër COVID-19 whether it's masks whether it's Artikuj nga më të ndryshmit, maska, veshje mbrojtëse, dezinfektant për duart, ilaçe, paketa testimi apo përzierje që premtojnë të kurojnë Covidin. Paka shumë çdo gjë që i duhet individit për të trajtuar simptomat apo për të mbrojtur nga infektimi. Çdo element po manipulohet. Ndërkohë që autoritetet federale vazhdojnë punën për të identifikuar e sjell para drejtësisë personat që kanë organizuar këto skema, ata po përpiqen të parandalojnë viktimizimin e individëve të tjerë. It's outreach to the public. Um it's educating. Po komunikojmë me publikun, po informojmë se si të kuptojnë rrezikun. Nëse e vizitojnë faqen e agjencisë tonë tek ice.gov, kemi një faqe të tërë të dedikuar ndaj këtij problemi. Zyrtari federal shton se publiku mund të shkruaj për mes e-mailit për të pyetur në mënyrë që të msoj për këtë skema, për të ofruar informacion nga përvoja e tyre, si dhe e për të kërkuar këshilla si të mbrohen. Pashtoj me njoftimet të tjera, Banka Evropiane për rindërtim dhe zhvillim, Bersh, parashikon se vëndet e Balkani do të bje në recesion gjatë vitit 2020, për shkak të krizës e koronavirusit, dërsa Shqipërja do të pësoj të kurje më të madhe, me një rritje ekonomike që do të zbres në minus 9% të prodhimit të brëndë shumë bruto. Si pas raportit të publikuar sot, ekonomia shqiptare do të preket ndjeshëm nga epidemia si pasoj e varsisës saj të lartë nga turizmi dhe fasoneria. Një reduktimi pritëshëm i dërgesave nga emigrantët do të ndikojë gjithashtu në rënjen, vlerëson raporti. Rimë këmbja, thuet në raport, do të varet nga letësimi graduali masave për frenimin e virusit dhe këthimi në normalitet në gjusmën e dytë të vitit. Si pas parashikimeve të bërgjit, ekonomia shqiptare mund të njohë një rrimë këmbje të shpejt me një rritje prej 12% vitin e arqëm. Sa i përket Kosovës, e cila vitin e kaluar registroj rritjen më të lartë në rajon, bërgjit parashikon se efektet e masave kufizuese dhe një rënje mundshme dërgesave në para, pritet rezultojnë në një rënje të prodhimit të brëndshëm bruta prej 5%. 7% në vitin 2020, për të ju një rritje e pozitive për 7,5% vitin e ardhëshëm. Në Kosovë, qeveria Albin Kurti mbushi 100 dit nga të cilat gjysma në detyr pas mocionit të mosbesimit të 25 marsit, Opozita kritikojë të mërkurën qeverinë e Zotit Kurti për trajtimin e aleancave ndërkomtare si dhe qasjen për shkarkimet në ndërmarit publike duke i cilësuar si politike. Nga Prishtina njofton korespondent jynë, Leonat Shehu. Qeveria në dëtyre Kosovës shkarkojnë brëmë dhe hecën e autoritetit të aviacionit civilet se të berisha për shkakt të si që shkeljeve të dëtyrave profesionale. Në një komunikat të qeverisë të vëtë se Zoti Berisha ka hartuar dhe nënshkruar regulore e brendshme të autoritetit të aviacionit civil në kundërshtim e me ligjin, ka degraduar stafin me në gjuës të performancës, ka mbajtur dhe tyra tjera me pages një kosisht dhe ka rizikuar qeverin në Republikës Kosovës me dërgim në arbitrash të vëtë në komunikatin e qeverisë, duke në nënvizuar se emrimi Zoti Berisha ka qenë në kundërshtim me ligjin që prej filimit. Por Zoti Berisha e cizësoj shkarkimin e tisit i aljes shumë dhe politikë. A i tha se shkarkimi lidhët me nënshkrimin e letër së synimit me kompaninë aerole Lufthansa për vendosin e linës aerore Prishtin-Beograd në ambasadën e shtetëve të bashkuarat e Amerikës në Berlin më 20 janar të këti viti. Marveshja për linë aerore ishte ndërmjëtsuar nga i dërguar i posaqem Amerikan për bisedimet Kosovë-Sërbi, Richard Grenell, i cili ndërmjëtsoj më pasë dhe një marveshje për linjen hekurudhore dhe transporti rrugor ndërmjët të dyja vendeve. Zoti Kurti kishte deklaruar se zyrtarët që hodhën firma në këto marveshje nuk ishin autorizim nga qeveria ti. Gjatë një vizite sot në aeroportin e Prishtinës, krymë njësën dhe tyrë Arbin Kurti tha se shkarkimi Zoti Berisha është qaruar në vendimin e qeveris. Ledzoni vendimin, nuk kam shka ishtoj asë një gjithë dhe vendimit. Shkarkimin dodi në një kohë kur qeveria e kryeministit Albin Kurti mbushi 100 ditë të funksionimit të saj, nga të cilat gjysmën e ndëtyr pas mocionit të mosbesimit të 25 marsit. Opozita kritikojë të mërkurën qeverin e Zotit Kurti për trajtimin e leancave ndërkomtare, qansë që ndaj pandemise koronavirusit, por edhe shkarkimet në ndërmarjet publike dhe dukicis suratu si shkarkime politike. Partia Demokratike e Kosovës në opozit për mes një vëmitarie në sheshin qëndorë të Prishtinës i numrojë si shta një qëndërshtimet e qeverisë Kurti. Kjo qeveri pasaj dezertoj, si pasoj e paftë si sësoj për të menagjuar me pandemin dhe me ekonomin e vendit, dhe nuk gudzoj të meret fare me temat e ndjeshme të vendit si që është dialogu me Serbin. Mbi të gjitha, qeveria kurti është ajo e cila e rezikoj, mi e shend me shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe do të mbetet e fundit që e rekërcnoj këtë raport historik. Partitë opozitare kanë kritikuar qeverin e kërministit Kurti për mos përmbushit të premtimeve dhe posaqeresht për përketsimin e mardhënjeve me shtetet e bashkuarat e Amerikës përshka të mos pajtimeve rrëdheqës e tarifave ndaj madrave sërbe. Kryeministri Kurti tashmë ka hequr tarifat duke vendosur masa të reciprocitetit, gjë që është kundëstuar nga Shtetet e Bashkuara dhe partnerit qeverisës, Lida Demokratike, e cila nëpërmjet një, një mocioni të mosbesimit të trezoi qeverinë më 25 mars për zorin e Amerikës Leonad Shehu, Prishtinë Tre viktima janë registruar në 24 orët e fundit si pasoj e koronavirusit në Macedoninë e Veriut, duke quar numërin në e përgjëshëm të të vdekurve në 95. Viktimat e fundit janë nga Prilepi, Velesi dhe Tetova. 20 pacientë mbajnë me oksigen në klinikën e sëmundjeve infektive në shkupë. Numëri të diagnostikuarve ka arritur në 1.694, ndërsa numëri rasteve aktive është 370. Nga sot, filon testimi me metodën PCR, së parit të personeli i qerdheve dhe kopshteve, të cilat aktualisht janë të mbyllura për fëmijit. Sot ka filuar edhe faza e pare zbutjes së kufizimeve me hapjen e qëndrave trektare dhe njësër biznesës të tjera. Javën e ashme, pritet të hapen restorantet dhe kafeterit, por ushtimet do të shërben jasht ose do të meren me vete. Macedonia e Veriut ka numrin më të lartë të prekurve dhe viktimave të koronavirusit në Balkan, gjë që ka shtuar debatet politike mbi aftësin e sistemit shëndetsor të vëndit. Me pandeminë e koronavirusit, sistemi e dukimit nuk është më si më parë. Studentët nuk grumbullohen më në salat e universiteteve, sepse ato janë të mbyllura. Ligjerata dhe diskutimet mes profesorve dhe studentëve bënë në mënyrë virtuale. Kolegu Burim Gërgjuli bisedoj me profesor dhe student të Universitetit Rochester Institute of Technology në New York, të cilët tragojnë se qëfar shojnë të mirë dhe qëfar jo të këmësimi online që nga shpërthimi i pandemis COVID-19, ligjeratat e universiteteve ndryshua në formën. Masa të njëta ndërmorën edhe në Universitetin Rochester Institute of Technology, i cili ka disa vite që ofron programe studimi edhe në Kosovë. Në ndryshimi i mënyrës e ligjerimit nuk ishte i letë, thot shefi i katedrave ndërgomtare në RIT, James Myers. Moving those areas are very hands-on lab environment. Bartja e kurrikulave që bazohen në mjedise laboratorike është sfida më e madhe. Është vështirë që në laborator inxhinierie të shfrytëzohet në mësim online. Take an engineering lab and move it online. Me gjitha të, Zoti Majer thot se kjo nuk i zbe për parsit e mësimit online. You can achieve an equal quality in an online environment, if not better. Mund të arish nivelin e njëjtë të cilësis në mos më të mirë, po jap një shembul, në klasë vazhdimisht angazhohen po thuaj se studentet e njëjtë, ata që janë më aktiv, kjo kanë dryshuar me mësimin online. Dhe zëri i shumë më shumë studentëve, studentet e turpshëm flasin më shumë gjatë mësimit online se sa në klasë. Mundësi që ofron kjo mënyrë e ligjerimit bëri që studentet të kërkojnë më shumë o i Universitetit Amerikan të Kosovës Kamal Shahrabi. Sepse tani kanë çasje në ligjëratat që mund të incizojnë, mund t'i kthehen ligjëratës së njëjtë. Pastaj kanë më shumë kohë që të mendojnë dhe përgjigjen në detyrat ose problemet që udhalen. You know, Majë është koha e provimeve në Universitetin Amerikan të Kosovës, një sfidë tjetër e madhe. Një nga masat e ndërmara nga kolegët është përdorimi një sistemi ku studentit duhet të identifikohet duke shfaqur kartën e identitetit para kamerës, pasaj të skanoj dhomën që të sigurohemi se askush nuk është i pranishëm, dhe të skanoj tavolinën e punës që të sigurohemi se nuk ka libra, dhe pas ta i filon testi. Procesi vëzhgohet në kamera dhe gjithë shka inqizohet në rrasë se është nevojshme që të shqyrtohet më vonë. Qlirim Sheremeti, studenti vitet të tretë, thasë e ndryshuan edhe pyetjet e provimeve. Në disa e të ryshme kemi pas case studies, rastës studimore, që në kanë vendosë dhe me thonë rastinë dhe ti e ki analizu me informatat që i ke pas për e lëndës edhe e ki thonë vlerësimin të tanë. Dhe me thonë tash aty t'i ke ujtë me përdor Google fat dush, pa e ditë vetë materialin e ke pas problem me, me kriju një, një ide të pavaru se që ka ndodhe dhe me vlerësu materialin. Nuk është vetëm kjo arsyeja që ndikoj në rezultatet e provimeve. Studentja Ujvara Fetoshi thot se pandemia dhe ndryshimet e mëdha ndikua në gjendjen emocionalet të studentit të tyre. Po organizojmë Netflix parties, po organizojmë aktivitetet ndryshme online. Por prapë kur nuk nuk moj me zëvëndësu me asë gjatë në djenë që në asil uh, të qenërit në kampus edhe me të vërtet me ndoj që edhe gjendja emocionale ndikën shumë edhe në performancën tonë në shkollë sa në që unë i kom su uh, që i kom diskutu me shëshrin gjatë kohë së pushimit mes klasave ta shë s'ka me kërmi diskutu dhe që ajo është si humbje Puna nga shtëpia nuk ishte e letas për profesorët, sidomos ata që janë prindër. Paradite ishte ti përkushtuash avajzës, të një më një parë mënyret, ajo të mësohi me faktin se mami do punon në, në pas se klaset e mija fillonin pasdite. pas dite, ishin pra publikimet shtëpjake, dhe mbrëmja vonë ishte ajo koha kur unë mere sha me përgaditin e klasave, edhe përmenda në fillim, do thotë përgaditin e klasave nuk ishte vesh tishka triviale, po ishte tishka një ndryshim gogja, i madh ose në mos them rënjesor i asaj çka kisha përdorur më herët në mënyrë që ti përshtatësha mësimit online. Përvoja nga mësimi online zorre në pa edhe një problem tjetër për studentët. Me një nënon, mësimi online flitet si diçka shumë e mirë dhe që ka avantazh për shkak se mundet secili person me mësu me vetë, të mësojë me tempon e vet. Do të thonë nuk përshtatet me kreativitet, por në anën tjetër, ëm jo secili person ka çësjen në në mundësitë e njëjta, edhe në anën tjetër jo se cili person që përmende nuk e ka situatën në familje stabile dhe të qëndrushme. Për shembull e kemi pa po fatkeqësisht që me pandemin paralelisht janë rritë edhe rastet e dhunës në familjen Kosovë. Me gjithë për dhe të metat e ti, profesorët dhe studentët thonë se në ko pandemie, mësimi online është varianti mëj mirë i mundëshëm. Për zërin e Amerikës, burim Gojuli, Washington. Pandemia i ka dhe një goditit fort industrisë evropianet të turizmit. Vidin e kaluar Kroatia pati një numër rekord për 20 milion vizitorës, por këtë vit shifrat do t'jenë shumë më të ulta, me gjithë optimizmin e kompanive turistike se janë të gachme për pushuesit. Kroatia me ishut e shumë në Andriatik mbështetet shumë të këtë turizmi për të mbajtër ekonomin, që vazhdojnë t'jetë një ndërmë të doptat në bashkimin evropianë por për shkak të koronavirusit, qytetet e vogla turistike tani janë të zbrasta, rrugët të shkreta dhe restorantet dhe kafenet të mbyllura. Ndryshe nga vitet e tjera, kur ngrohet koha nga dishulli verior të Istrias, sot shihem vetëm vendaset. Ekspertët e turizmit besojnë se avantazhi i Kroacisë është se aty mund të arrihet për disa orë me makinë nga kudo në Evropë. Uh, so in that context uh, if we compare Croatia Në këtë kontekst, nëse krahasojm pozitën e Kroacis dhe Slovenis me Greqin, Greqia do të ketë sfida shumë të më të mëdha për të tërhequr vizitorët evropian në vendpushimet e saj. Përfaqësuesit e industrisë besojnë se do të jenë në gjendje të presin turistë të huaj, ndërsa Kroacia vënon kontroll epidemin e COVID-19-s. Në Istria për dy javë nuk ka pasur asnjë rast të ri infektimi. Zatim uh, privatni smieştaj gdje u jednoj zgradi... Në pronat private ka maksimum një apartament ose dy për ndërtes, për 2 deri 4 vetë, pra distanca fizike mund të mbahet shumë letë. Punojnë si thonë se mund të marin masa shtej sigurie për të përndaluar për hapjen e koronavirusit. Provide... Mesajë një në këtë vitë është që ne ofrojmë më shumë hapsirë për qdo vizitor dhe pa dyshim që mund të abëjmë një gjithë të tjilë, Besoj që ky sezon mund të jetë i suksesshëm sepse Kroacia ka mbajtur epideminën në kontroll. Por lokalet, sezoni pa turma ka qenë i pëlqyeshëm pas vitesh me muaj pranvere dhe verë të ngarkuara. Danilo Dučak jeton në fshatin e Lasht Motovun pas një karriere artistike në New York. This year is different in uh, another year. Këtë vit është ndryshe. Qyteti është i zbrazët, nuk ka turma dhe më pëlqen shumë më tepër. Vitin e kaluar një numër rekord për 20 milion vetësh vizitoi Kroacinë në verë. Rreth 2160 vet janë prekur nga koronavirusi në vendin bregdetar dhe rreth 85 kanë gjetur vdekjen. U hedhëm një vështrim të shpejt disa të rejave nga shkenca e hapsirës. Misionet e arshme Amerikanën në hënë së shpejti mund të ndryshojnë fokusin nga hullumtimit tek këtë trektia. Ndërko shkenstarët e vërpjan kanë zbuluar vrimën e zezë më të afert me sistemin ton djelor. Shtëpje e bardhë po harton një plan i gjorë të qyëtur Artemis Accords lidhur me të drejtat nërkomtar për mineralet në hanë. Sateliti i tokës është i pasur në minerale si alumini, magnezi dhe titani. NASA ka zhjithër kompani SpaceX, Blue Origin dhe Danatex për të ndarë fondët për e afro 1 miljard dolar për nërtimin e sistemeve për zbarkimin e në të astronautve, deri në vitin 2024, ndërkohë një ekip astronomësh evropian zbuluan vrimën e zezë më të afërt me Tokën. Një mi i dritë lartë planetit ton, vrima zezë është mjaft mjaftë afërt, sa që dy jetë të ndikuar nga jo mund të shqirë nga syri një rjutë. NASA dhe kompania SpaceX ka në plan lëshim në minister 7 majtë e një mjetë e eror me astronaut nga Cape Canaveral dhe i stacionë të apsirës, i pari që nga viti 2011. We want to keep everybody safe. That's the number one Për parësia jo nëmë një është siguria të gjithë dhe po kërkon njëzve që të mos shkojnë pranë qendës hapsinore Kennedy, vetë fakti që e po them këto më trishton. NASA dhe SpaceX po bëthire njëzve që të ndjekin nga shtepit lëshimin e njëzve hapsinore dhe të mos rëzikojnë për hapin e virusit. Këto tinguj përfajsojnë rotullimin e planeteve në sistemin të undjelor të qytur Trappist-1. Astronomi dhe pedagogu në Universitetin e Torontos, Matt Russo, spigon. Ka shumë njërës që nuk shojnë të cilët janë të magjepsur pas astronomisë. Në disë raste kanë pash një sa dhe unë, por thjesht nuk kanë afsin për par. të parë. Pjesë e punës time ishte të gjë një mënyrë për të ndihmuar ata të konceptojnë këtë gjë. Me kompanin në ti System Sounds, Russo bërë një lidhje tingush muzikor për imajët bazuar në faktorë si shkëllqimi një juli apo pozicion një galaksie në foto. Kur di si të shikosh, e kupton se universi është plot ritme dhe harmoni. Thjesht du t'i i zhuar që të gjesh që mënyrë për të dëgjurat të. Ka modele dhe ritmi që presin të dëgjohen. Kjo të rëgën kompozimin e një platforme për të cilë universin me pra njërzve. Nëmbydhjet të ditarit janë një përmbledhje lajmeve. Në shtetet e bashkura, një model i rishikuar matematik për vdekshmërin nga koronavirusi parashikon se deri në fillim të gushtit do të humbi njetën mëse 127.000 Amerikanë ose rreth 10.000 më shumë se një vlerësim i më parshëm. Kjo përshkak të zbutjes së kufizimeve për frenimin e pandemis. Parashikimi është bërë nga Institutit Shëndedit pra në Universitetit të Shtetit Washington a i konfirmon para e zyrtarëve të shëndetit publik, si pas të cilve heqa e parakoshme e blokimeve në qytete mund të qoj në shpërthime të reja të virusit. Studiusit e institutit thanë se pasojat e sakta të hapave që pëndërmeren për i hapje në bizneseve dhe zbutja në urdrave të qëndrimit në shtëpi është vështirë të vlerësohen me saktësi. Modeli rishikuar institutit që citojt shpesh nga shtëpia e bardë dhe autoritetet e tjera të shëndetit publik thotë se vlerësimi i ri përfaqëson një mesatare me skenarit më të mirë për 102780 vdekjesh dhe aty më të keq për 223490 vdekjesh deri më 4 gusht. Këtu e përfundojmë ditarin për sot e cili u regjistrua para prakisht. Ditarin mund të ndigjet shdo dit në faqen ton të internetit zërjamerikës.com dhe në Facebook. Mirë pafshim.